Tje një milion dolarës, shumë rëndësishme. Ta analizojmë, nuk po pretendoj përgjigjen të vërtetën absolute. E di, po janë aq shumë gjëra për të thënë, për andaj dhe zdim nga të kapin. Tani, e para, është thaj diçka shumë të rëndësishme. Emilio. Emilio. Tha, duhet të ndajmë ndërmjet të majtës europiane dhe të majtës amerikane, që po jemi dhe akord. Por, ndarja në Amerikë, ndërmjet asaj të majtë, më të zhvilluar sigurisht amerikane që është më pranë të djathtës, dhe është tërësisht e ndryshme sigurisht nga e majta spanjolla apo e majta, çdo lloj e majte tjetër europiane, duhet kemi parasysh një gjë para se të kalojmë ke efekti gjeopolitik, white anglo-saxon protestant, protestantët e bardh anglo-saxon, që pretendojnë pushtetin e Amerikës prej viteve të gjata, ndjehen të kërcënuar në pushtetin e tyre nga kjo lloj e majte amerikane, e cila mendon dhe projekton një Amerikë tjetër më kozmopolitane, më të hapur ndaj pakicave, ndaj të ardhurve, ndaj emigrantëve, ndaj këtë. Dhe ky pushtet i të bardhëve anglo-sakson protestant, përfaqësuesi i cilëve është Donald Trump, ka shtrirje dhe zgjatimet e tij edhe në Pentagon, edhe tek industria e armëve, edhe tek ministria e mbrojtjes, dhe pa diskutim që të gjithë këto plaka tektonike tek Amerika e nëndeshme, tek Amerika që mban fundamentet e Amerikës, do të ketë pa diskutim ndikim të drejtë për drejtë edhe tek procesi gjyqësor, edhe tek rezultati i zgjedhjeve, pasi sistemi amerikan, mënyra se si atje funksionojnë zgjedhjet, është që fiton kandidati i cili mbledh më shumë para, mbledh më shumë fonde. Dhe kush i ka fondet? Fondet i kanë parelitë më dhe. Fondet i kanë industritë e armëve, industria e naftës, industritë e automobilave, industritë e automobilave elektrik tashmë që janë në luftë të hapur me Kinën. Dhe ky shtet amerikan që ne nuk e shohim zakonisht, ky Pentagoni, këto segmentet Pentagonit, këto segmentet industrisë luftës, do të kenë rol strategjik në përcaktimin e fituesit arshëm dhe në përcaktimin e trajektores juridike të trajtimit të çështjes Trump, sepse produkti politik i nëntorit të vitit që po vjen, do të jetë produkti politik që do të përballet me sfidën më të madhe të Amerikës, që është Pekini, nuk është Rusia, luftë, armiku më i madh i Amerikës nuk është sfidë, nuk është Moska as Putini, është Pekini, me cilën do të projektohet një përplasje e pashmangshme, nuk i dihet se kur. Pra, për të ardhur në lindjen e mesme, Joe Biden tashmë ka një top të madh zjarri në dorë që quhet Benjamin Netanyahu, i cili po bën krime kundër njerëzimit dhe i cili po vendos në test të hapur moralin e politikës botërore dhe të rendit aktual global, si që thanë dhe përfaqësuesit europian, edhe Barroso, edhe Charles Michel, thanë rendi ndërkombëtar, rendi botëror është në testin më të madh të moralit, ose do të ekzistojmë, ose do të shuhemi, sepse atje po ndodhin krime kundër njerëzimit. Benjamin Netanyahu po e vë në një vështirësi të jashtëzakonshme, në limitet e vështirësisë, dhe në të njëjtën kohë administrata Biden e di që pa lobin hebre është shumë e vështirë të shkosh në palë zgjedhjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe është ajo në limitet e durimit, dhe del Jim Kirby, zëdhënës i shpisbar, dhe thot, nuk i kemi kaluar vijet e kuqe, por në të njëjtën kohë ka aktivizuar Amerika të gjitha mediat e planetit që sot të bëjnë presion dhe Izraelin. Dhe kjo është duke ndodhur. Kjo ka ndodhur në Shqipëri, kjo ka ndodhur në Europë, kjo ka ndodhur në gjithë studiot e botës. Ka një super presion. Pse? Sepse Amerika nuk e mban më dot lëmshin e zjarrit.